Dëshmi tjera që ky ummet ka çudira, hiç ma von jo, por dje, ditën e djeshme, isha në hast të Shqipëris, në komunën Golaj, ku një plak 92 vjeçar, të cilin kena me e prun këtu, inshallah, në vitin 50 ka ikë prej sistemit komunist enverist në Amerikë. Tash o këthyje në Shqipëri. E para 5-6 mujve, në ka qohë selam, to ka jeme on disponim t'juj. E ja kemi marë 6 ari vend, e kemi maru gjamin, inshallah ma pak se 2 javë dhe t'hapët edhe jo gjamin. Ma pak se 2 javë, inshallah. Po besoj se sot 2 javë dhe t'thirë, dhe t'falet namazi i pari gjumas në këtë komunë, komuna Golaj, që është prej qafës prushit 7-8 kilometra, por jemi në përfundim të asaj gjamije. E dje për e takoj për herë të parë. Thashtë, që ka të shtini të i zoti me e bon këtë punë të marë e të mirë? Tha, komunizmi deshtin fillim më në i la dhe më në i shpërla të rundë. Më në lonë pa dinemi pa imanë. Së në ka dërua ka ecë, në 50 vitë, është i lindu një 21-ën. Për du me të regua një rast shumë specifik për këtë plakë. 42 vjetë si më këthyje, prej 50-ës dherë 92-ën kur ka ardhë njëherë. Tash për zdyti që ka ardhë 92 vjeqarëve që. Për thëtë subhanallah, e këm pa andër Resulullahin sallallahu aleyhi vësallam, ka ardhë në qëtë vend, andër tha këm pa. 91 vjeti kishë mush për dy, tha kur ma i knaqun, as andër, as zgondër, as qut, as në gjumë, si më konë, kur ma i knaqun. Pra ndaj tha, e kini këtë tokë halal, më duket kjo vend që bon kjo gjami, si të mu ka bon mu një qabë në vendin temë. Jara, pëthëm, qëfar shpirta ka në këtë ymmetin Muhammed Alehi Salatu Vesalam? Se tani me e pyjtë, më s'ka qenë shumë vendin, s'ka unë krenar, shumë jem krenar që në vendin temë u bon kjo breqetë. Vetë pejgamberi për dhe të muslimani për muslimanin, është si kur ndërtes e fortifikuar, duke i kapë thët dy duart e veta, kështu du ishti, edhe me i thonë, kështu duhet me kenë. E unë e dje për e pyyti këtë plakë, dje, mazdreke se kam bo vizit në Golaj. Tha shti që shpoeshe në tonën këtë tonë. Tha ne u bofshin dy zemrat bashkë, përvoja e pleçlisë, në u bëmfshin dy zemrat tona, tha bashk, s'ka kush që në ndalë. Po së bon bashk, jo një kufi, 100 kufit një hek, kur bashk s'kem me kenë. Po së bon dy zemrat bashk. Po ndëgjon e fjallën e Resulullahit Alehi Salatu Vesselam, po thët. Më ka urdhënua, po thët pejgamberi, Ebu Dherr el-Ghifari, më ka urdhënua pejgamberi Sallallahu Alehi Vesselam, më u lidh me farefisin, më u lidh, edhe nëse a i ikën, unë mi shku për masë. Ku shë banë sot bre prej neve këte? Vla me vla s'po foli. Vla me motër s'po foli. Baba me nënën, me e vladin e vetë s'ka në muhabet. E vladin e vetë s'ka biset si fol babës edhe nënës. Prandej o vlazen gjemat që i një këtu. Kur nuk bëhet mirë, më s'haroni, 30 vjetër, e ju fmi, kur nuk bëhet mirë, nëse nuk i rikthehem dinit Allahut subhanahu wa ta'ala.